Mirë se te kjo video e së shqipe kena me lujt lojën të quajtur Steal a Brainrot. Besoj se e njeni shqipe këtë lojë, që e kam bo për video me këtë lojë dhe i kishi pëlqy shumë, shqipe. Kështu që nuk e di që me bo tash. Kështu që, shqipe, nuk e di ku kam kafshët e tjera, sa i në lojë Tralalero, po kam, shqipe. What? A është bona i glitch a ma kanë marrë? What the fuck? Ok, shqipe, po vazhdojnë me këtë kafshë që e kam. Po besoj se a bona e me ka marrë në kush. S'kam hyn loj. Shqipe, kur kam hyn në i dytë, besoj. Kam vjedh me këtë. Nuk besoj, shqipe. Që, shqipe, po shkojmë. Dhe më falni që s'kam bo plot video. S'kam bo video. Veç pak, shqipe, ta mbyllim bazën e të shkoj të kërkoj kështu kafshë. Okej. Më 5, okej. Tash jam tjetë, shqipe, ta shkoj me marrë në i kafshë të mirë. Okej, edhe pse e kam shumë larg. Për një minut vjen legjendari. Në tungi s'po më vjen. Që shkoj pak tek, edhe kena me bo rebirthi, shqipe. Sa harrova t'ju them. Edhe që na jep rebirthi? Gold Flap edhe atë tjetër. Okej. Okej, shqipe, po shkoj që tash me bo rebirth, se thash videon e radhës kam me bo rebirthin. Që, shqipe, për mora veç qëto me u pa qëtive. Që, shqipe, që tash me boj rebirthin, edhe pse si kam kafshët e mira, s'ka lidhje. E si kam kafshët e mira, që më duket. Okej, shqipe, 1, 2, 3, okej. E bona rebirthin, tash s'kam asnjë kafshë. Tash, si më janë nis për fillimi, shqipe, i bje. Me shku me marrë një kafshë që më duhet. Qa me marrë? 10 këjto. Okej. Po kjo, për shumë i shtrenjtë kjo. Për marrë herë këta, ta, ta, ta. Vetë me mbo pare, shqipe, kështu që edhe pasaj bërë diçka, okej. O, spini, ka shumë me hapë. Me në raj për lalero i kuq. Është super. Ok, shqipe, për a ka ardhë në ti? Ok, që tash vin, edhe besoj se na bon lek. U, e pas ka marrë tralalero që. Ok, shqipe, ta mbylli bazën. Ok, lock base. 120. Ok, shqipe, po presi me bo pak pare. Hajde. Sa pare i kam tash? 3000. Ok, shqipe, pe boj edhe pak, edhe 60 sekonda bot. Jo, kështu që, shqipe, veç pak shemi pas pak. Boj disa pare edhe shemi pas pak. Ok, shqipe, s'mujta më shumë me bo se është një kafshë e vogël, shimpanzini sa është. Oh my God. Shumë i shtrenjtë janë ka, shqipe. Edhe po shkojmë tash me marrë një tjetër, që është pak më e lirë. Bërbërin na duhet me e marrë. Për, oh, po s'kam parë. Rova, krejt. Të shohim sa na ka bo ki. Okej, që t'ja marrim këty. 3000, okej, i bojmë 20.000. Okej, për mbyllim bazën. Lock base, okej. Okej, të shohim çka mujna me marrë. E 12.000, okej, s'po. Kisa është një, oh, kush më shtimë? E që tash, e ati. E këtu. Trulimero.